Treshja e gjyqtarëve të gjykatës së apelit, Shkëlqim Mirja, Agim Bendo dhe Flutura Skënderi, të cilët liruan nga burgu Gendian Dodon, i akuzuar për dy vrasje, nuk janë emra të panjohur për sa i përket befasive me pasurinë e palueshme dhe të lueshme që posedojnë. Nga investigimi i shqiptarja.com, gjyqtari Shkëlqim Mirja, të cilët ju gjetën rreth 300.000 dollarë në shtëpi, nga vitit 2004 deri në vitin 2009, rezulton pa banesë dhe pas një pasuri të palueshme. Në vitin 2009, gjyqtari në fjalë ka deklaruar blerjen e një apartamenti banimi me sipërfaqe 95.2 metra katror, me një vlerë për 70.000 eurosh. Shumën për apartamentin e ka shkluar për disa vite me radhë. Ndërkaq në vitin 2012, gjyqtari ka marrë një kredi 50.000 euro, por pa specifikuar arsye se pse. Burimi i të ardhurave të gjyqtarit të arrestuar janë vetëm dy paga, e tia si gjyqtare dhe e bashkëshorte si përgjegjëse e sektorit të çështjeve sociale në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve. Nisur nga të ardhurat e deklaruara, gjyqtari nuk ka asnjë mundësi për të justifikuar shumën kesh prej rreth 300.000 dollarësh që ju sekuestruan në banesë, duke ju referuar deklaratave të pasurisë të administruara nga inspektoriati i lartë për deklarimin dhe kontrollin e pasurive. Dy janë burimet e të ardhura financiare të gjyqtarit Agim Bendo, paga e tij si gjyqtar, si dhe paga e bashkëshortes në një bankë të nivelit të dytë. Por bashkëshortja e Agim Bendos deklaron se në vitin 2004 i kanë dhuruar prindrit shumën prej 14.000 eurosh dhe 800.000 lek. Zonja në fjalë në vitin 2009 deklaron 13.150 euro detyrime të paguara për blerjen e veturës tip Peugeot. Gjithashtu zonja thot se në vitin 2012 babai ka lënë trashëgimi rreth 20.000 euro. Po gjatë vitit 2012 zonja ka blerë një apartament banimi me sipërfaqe 200 metra katror me vlerën 111.000 euro. Gjithashtu ka blerë tre garazhe me vlerën totale 9.000 euro. Në vitin 2013, bashkëshortja Agim Bendos deklaron se ka blerë një Mercedes-Benz me vlerën 28.740 euro.